Artisti i mirë njohur Helidon Haliti do të realizojë një murale dedikuar Ismail Kadere. Ai nuk do të jetë vetëm në këtë punim, por së bashku duke bashkëpunuar me një artist të huaj. Për më shumë detaje, do të lidhemi drejt për së drejti me gazetaren ton Katerina Kule, e cila do të na tregojë të rejat më të fundit. Katerina, përshëndetje. Përshëndetje, ju përshëndes edhe unë. Ndodhem në një nga lagjet e kryeqytetit, e ashtu sikur se mund ta shihni edhe pas krave të mi në pamje, është duke u realizuar muralja për shkrimtarin ton të madh, Ismail Kadare. Është ende në proces pune, tashmë ka marrë formën e saj edhe ka filluar të duket edhe të marrë formë edhe të kuptohet që tashmë në pikërisht në muralen pas krave të mi në fasadën e këtij pallati do të jetë pikërisht muralja për shkrimtarin ton të madh Ismail Kadare, i cili në fakt vetëm pak muaj më parë, 2 muaj më parë u nda nga kjo jetë. Mirë po, për të marrë më shumë detaje, unë do të kem pranë meje në një intervist, Helidon Halitin, i cili do të na bashkohet në këto momente dhe do të na flasë pak më gjatë për punën që po realizoj si organizatori Mural Fest edicioni 6, i cili është këtë vit, sepse në fakt edhe muralja që po zhvillohet, por edhe disa të tjera që janë realizuar gjatë këtyre ditve në kryeqytet janë në vazhdim e muraleve të cilat po realizohen pra në edicionin e 6 të Mural Fest. Helidon, një tjetër murale po i bashkohet kryeqytetit shqiptar e një murale për Ismail Kadaren është e një rëndësie të veçantë për vetë rëndësinë që ka shkrimtari jon në Shqipëri dhe kudo në botë, do them. Në fakt vërteta është absolute, por nuk është vetëm kjo, po e bën një nga artistët më në zë të momentin në botë, që është Maximiliano de Basco, i cili ka realizuar vjetë portretin e Lionel Messit, që në pamje duke se kur nuk ishte lidhje me Shqiprin, por ishte simbolika e një fitues. Tani kemi një nga shkrimtarët më të rëndësishëm të botës për hirë të vërtetës, dhe në basë një analize shumë të gjatë që bëm me stafin, marë një propozim, të jemi sinqert, nga organizatorët e Mural Festit kaq vite tani, sepse unë jam kuratori, pra Bashkia Tiranës po bën një mrekulli për hirë të vërtetës, dhe drejtori i saj, Eril Çule, më thot pas largimit Kadares, kishte vetë se 3 ditë, më thot mendon se Maximiliano mund të bëjë një portret Ismailit. I them me njëherë po, sepse vetë Ismailin kemi biseduar për hirë të vërtetës për këto gjëra, dhe unë doja t'i bëja një portret dhe i kam bërë një portret timin, dhe njëkohësisht kemi biseduar edhe me Bashkinë e Gjirokastrës, dhe atje donin t'i bënim një mur të madh, por janë disa gjëra që ai e kishte pak siklet, si kur thoshte, mëndilni largimin. Tani ne duam të sjellim absolutisht më pranë këti qyteti që ai ka shkruar kaq shumë, më pranë pikave të shiut që ai ka shkruar, më pranë njerëzve që e kanë dashur, më pranë atyre që e kanë lexuar, dhe kemi bërë një lloj bashkimi të dy Tiranave. Pra Tirana tradicionale që është nga bulevardi e Tutje dhe Tirana e Re që po vjen pikërisht nga ky bulevard i ri. Por njëkohësisht ky pallat është një simbolik i jashtëzakonshme sepse ka qenë stacioni i trenit i vjetër. Aq më tepër që banorët e pallatit kanë gati 8 vjet që kërkojnë kërkesë për të bërë një mur, një murale duan ta pikturojnë sepse është muri më i evidentuar. Dhe mbas një studimi për hirë të vërtetës sa i bie tani mbi 2 muaj, duke kërkuar mure për Ismailin e Madh, un kisha dëshirë ta bëja pranë shtëpisë së tij muze. Por aty ka edhe personalitete të tjera që ne o do t'i bënim bashkë për hirë të vërtetës ose nuk mundeshim. Dhe vendosëm pikërisht në këtë mur që është kaq i evidentueshëm. Ka një rrahje drite gati me 3-4 e ditës. Ka rrahje nga miliona njerëz turist apo njerëz zakonshëm dhe është pritur pa asnjë lloj skepticizmi, ndërkohë që kur të marri formën e plot, unë jam i bindur që do të bëj gjirën e botës, siç gërmat e tij kanë bërë. Është shkrimtari më i përkthyer në botë, është shkrimtari më i lexuar në botë, është shkrimtari që shpesh ka ngjall diskutime dhe në fakt është shumë e rëndësishme në botë, një shprehje e famshme që thotë e rëndësishme për një artist është të mbahet mend. Dhe Ismaili absolutisht mbahet mend për letrat e tij, për gjithë ato
romane të jashtë zakonshme, por sot ne kemi menduar pikërisht ta vendosim në një murale surprizë, do të thosha, për banorët, dhe më vjen shumë mirë që ndajmë me Radio Televizionin Shqiptar, sepse është shërisia më absolute dhe shkolla më e madhe dhe më e vjetër, kur padyshim shpeshherë Ismaili ka dhënë intervista, dhe sot jam i bindur që Radio Televizionin Shqiptar do t'japi një zë dhe do zbuloj, do t'iluminoj pikërisht këtë vepër të madhe që ne duam të ndaj me publikun dhe mbar botën, sepse jam optimist që ky mur dhe ky artist do të bëj përsëri gjirën e botës siç bëri vjet me Lionel Messi. Mbi 360 media ndërkombëtare kanë diskutuar rreth murales Shqipërisë, dhe ky festival që është edicioni i 6 dhe fal Bashkisë Tiranës dhe Dekor Tiranës, që në fakt na fton, si vjet më ftoi dhe si piktor, unë lash një mur timin dhe atë sigurisht e ndava me Radiotelevizionin Shqiptar. Tani e tutje ne fillojmë edhe atë, si me thënë, vazhden e personalitetet. Janë 14 artist, ndërko 4 mure, ky është muri 4 që po bëhet, një artist e rumune, sepse do të theksojmë që është tema inteligencë artificiale, ku vetë Ismaili, për hirë të vërtetës, në me shumë kolegë të tij dhe me mua ka ndarë shqetësimin e inteligencë artificiale, një dilemë se mos ajo valë do të prodhoj automatikisht romane, dhe unë i them që nuk ka se si, inteligencë artificiale nuk nuhat. Inteligencë artificiale nuk e ndjen do të shihun si që ndjejmë ne. Inteligencë artificiale nuk mund të shkruaj disa pika shiura në biqel dhe unë për ty se shëndjeva mal, rral, shifim në këtë qytet, rral e më rral. Kështu që janë disa gjera që ne e futëm pikërisht për të reguar që shpirti absolutisht nuk vdes asnjëherë. A i pa dyshim është i pranishëm në gërma, është i pranishëm në libra, është i pranishëm sigurisht në familjen e matë Ismailit, ju morët veshje edhe fondi i ti do t'i dhurohet sigurisht arkivës, dhe ne sot i dhurojmë popullit dhe gjithve një murale të jashtëzakonshme, duke falendëruar dhe Bashkinë e Tiranës pikërisht për këtë. E në fakt, Elidon, ne kemi qenë gjatë këtyre ditëve për të ndjekur nga afër procesin e punës edhe për të kuptuar se si do të marrë formën përfundimtare kjo murale për shkrimtarin Ismail Kadare, dhe më bëri përshtypje sepse shija njerëz të ndryshëm, qytetar të ndryshëm, të cilët kishin kryshërinë të zbulonin portretin, pra se kush do të ishte, kush do të ishte, dhe në fakt tani duket pak, ka marrë pak formë. Ka një abstragim, mënyra se si artistët vizatojnë është me disa shenja të abstraguara, të cilat në vetë vete ato janë personale, por në bas të tyre pastaj artisti ndjek linjën dhe kryon figurë. Dhe ishin sigurisht ka dilema, por që kur doli ato syzet karakteristikët Ismailit dhe balli ti absolutisht iluminuar dhe gjërë, filluan të pranonin, dhe aq më tepër që vjen duke u zbuluar çdo karakteri ti, dhe do të shikojmë në fakt më shumë se sa një Ismail, për jetë vërtet. Okay. Kjo është dhe një lojë surprize, sepse unë kam parë Bocedin, e vetëmja dilemë, e vetëmja, si me thëtë, debat që kam bërë me artistën, dhe më në fund, a i më dëgjoj, kishte zgjedhë një fotografi që nuk e përfajsonte shumë Ismailin të ndritur, përfajsonte një lojë Ismaili, pse jo, i kështë analizuar, kështë lezuar për Ismailin, dhe në fund edhe unë, edhe stafi, këmë gullëm, dhe a i vendosi vetë se më brëmë të ndronë të fotografin, sepse unë e di që a i kështë shumë pikë të dobet qështin e fotografisë Ismailin, se si dilte apo në veprat e artit, gjithmonë kishte dilema për këtë gjë, shu që unë besoj që gjithë do të mbetën të knaqur, dhe është a Ismail që ne e mbajmënd, dhe jo në vitet e fundit, por di ku 10 vjetë me njëri, diçka e tilë. Helidon, ti e the që ky vit, edicioni 6, ty të ka sjellë jo vetëm si kuratore, organizator i Mural Fest, por edhe si krijues, në fakt e kemi transmetuar edhe përpara disa ditësh muralen që ti ke përfunduar tashmë në komunën e Parisit, një murale me figurën, me simbolikën e kalit në fakt, e cila i shkon të përshtate dhe temës së këtij viti, inteligjenca artificiale. Ti vetë si
piktor, si kurator, por edhe si krijues këtë vit, si është impakti ndaj qytetarëve kundrejt këtyre zbukurimeve që i bëhen kryeqytetit, duke marrë shkas ndoshta nga edicioni i parë kur ka filluar Mural Fest e deri më sot që janë bërë tashmë disa vite? Në edicionin e parë ka pas skepticizma dhe dilema pothuajse të panegocueshme. Madje arriti një edicion ku për hir të vërtetës qytetarët u nervozuan pak, sepse është shumë interesante ajo shprehje që profesionisti është ai që dita vendosi puzzle-in e fundit. Kështu që nga momenti që gjendet gjuhë përbashkët dhe nuk është se jam vetëm unë kurator, ne jemi një staf shumë i madh ku edhe drejtori padyshim i Dekor Tiranës Enri Çule ka një mendim, ka një personalitet sepse është një djalë vërtet shumë inteligjent dhe ka një formacion të jashtëzakonshëm. Dhe ajo që unë theksoj shpesh, është një art publik që duhet ta përqafoj publik. Pra nuk është një art dekorativ, por është një muzej hapur. Pra Tirana sot ka zënë një vend të jashtëzakonshëm në të gjithë hartën e festivaleve më të rëndësishme të muralëve në botë. Dhe nuk është e rastishme që propozimet që unë i bëj artistëve të cilët përzgjedh, ata përgjigjen me njëherë po. Por risia e këtij festivali, unë ja kam theksuar, është që jemi gati 8% gjinia femërore, të cilat në fakt po zënë një vend shumë të rëndësishëm në përmure, shojnë si energji, shojnë si një kontribut, aq më tepër që Shqipëria pikërisht për këto lloj pikselash, për këto lloj copëzash puzzle-i që secili nga ne ka nisur 10 apo 20 vjet më parë, ka marrë zhvillim të jashtëzakonshëm turistik. Ka marrë zhvillim dhe këta artistë kanë gjithmonë dëshirë të vinë, pavarësisht se festivali ka disa rregulla që nuk fton më shumë se 2 herë një artist. Kështu që nuk përfundojnë idet, sigurisht që nuk përfundojnë, por ka një rrezikshmëri që mund të përfundojnë muret. Kështu që gjithmonë, por edhe atë në qytetet e tjera kam përshtypjen e Shqipërisë. Ne jemi përqendruar goxha në Tiranë, padyshim ka shumë shqetësime që ka një lloj magjie të jesh i suksesshëm, ka një lloj magjie të ngjitesh në vinç dhe të lësh një mur, por sigurisht kjo do të bëre kontrolluar. Pra ka dhe rreziqet e veta, çështja që imitojnë padyshim në një farë mënyrë apo ndikohen nga Tirana dhe nga artistët botror, dhe secili mund marrë një sprite dhe në qytetin e vet mund bëj diçka, por kemi parasysh që duhet patjetër asistenca e profesionistëve dhe duhet patjetër të ndiqet e njëjta metodologji që ndiqet në Tiranë. Pra një staf prej mbi 20 veta kontrollon këtë gjë, duke marrë parasysh që me lehtë përkatëse nga Këshilli Bashkiak, duke parë buxhetet, duke parë artistët, duke parë CV-n e tyre, duke kontrolluar absolutisht, sepse arti publik gjithsesi e ka një lloj, si më thënë, bashkëpunimi apo miratimi kolegjal. Nuk është art atomik që mund të bëhet në kavalet dhe ne jemi të lirë të bëjmë çfarë duam. Këtu absolutisht artistët janë të lirë, por janë të përzgjedhur nga unë dhe nga gjithë stafi im në mënyrë të tillë që t'i përshtaten mentalitetit të qytetit dhe ndaj jam unë këtu. Jam ndërmjet artistit, si më thënë, Bashkisë Tiranës dhe publikut. Por duke dhënë pikërisht atë që artisti e ka më të nevojshme, oksigjenin për të ndjerë i lirë. Dhe unë këtë bëj, bisedoj dhe me banorët ndonjëherë dhe i them që në rast se secili do të japim mendimin e tij, është i vyer, por t'i japim kohë artist, t'i japim kohë festivalit dhe të kuptojmë që nuk është një mur, nuk është dy, nuk është tre, janë 14 mure dhe të gjitha ato kanë lidhje me njëra tjetrën dhe ne fillojmë me krijim zonën në mënyrë të tillë që mbas 1, 2 ose 3 vjetësh fillojmë të vendosim disa piketa çfarë mungon. Pra në rast se në një moment saktuar do të mungojë, po themi, ajo që ne quajmë florale, do të vendosim padyshim më shumë lule, më shumë natyra të qeta, ndërkohë që e kemi mbushur me figura sepse duam të japim dhe karakteristikën që ky qytet është absolutisht kontemporan, është kozmopolit, është shumë i hapur dhe sigurisht ne jemi për të respektuar figurën njerëzore dhe ne jemi për të thënë që qyteti ka shpirt. Dhe sigurisht këto murale japin ngjyrë, këto murale japin dritë, këto murale e kthejnë destinacion turistik sepse ka shumë turist të cilët kërkojnë mure dhe Tirana sot është një hartë kur vinë enkas turist në lagjet përcaktuara për të bërë. Unë kam nisur një cikël në fakt për të thënë atë tuaj që apo atë që diskutuam që muret mund mbarojmë në parafabrikatet e famshme. Dhe në rast se Tirana do të zhvillohet një ditë në mënyrë maramëndse dhe ato do të ridimensionohen, mund të shkëputen pa u prishur muret
dhe mund të vendoset në një rrugë të vetme, të jetë rruga e muraleve, pra mundohemi të menduar për gjithçka. Mirë Lidon, unë të falenderoj, ne do të jemi patjetër edhe në ditët në vijim për të parë të gjithë procesin, dhe është më tepër muralen e përfunduar të shkrimtarit Ismail Kadarej, e cila ka patur një infakt goxhatë madh në fakt edhe për vetë rëndësinë pa diskutim të shkrimtarit ton të madh, kështu që do ta ndjekim në vazhdim. Patjetër, dhe kemi edhe surpriza të tjera, ju njoftoj. Pra artisti ka shprehur dëshirën që të vri të japi një intervistë ekskluzive brenda Radio Televizionit Shqiptar. Më ka thënë dhe një ide për të propozuar diçka, nuk po e shpalos më shumë. Uroj që do të kemi diçka, do të thosha, edhe më pikante, që t'i japim të gjithve të kuptojnë që nuk mbarojmë me Ismailin. Ky është vetëm fillimi. Mirë, do kemi surpriza në ditët në vijim, kështu që do t'i zbulojmë në ditët në vijim për çdo të re tjetër. E në fakt, Katerina, pikërisht do doja t'ju pyesja, po dukshëm pyetja ime nuk është më e vlefshme nëse do të kishte të tjera murale të cilat do të realizoheshin apo projekte të rëndësishme të tilla artistike, por zoti Elidon e tha qartë që surprizat janë në vijim rrugës. Unë falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe krahas ne kemi parë edhe pak çaste më përpara edhe foton se si do të duket muralja dedikuar Ismail Kadarej, një figurë kaq e rëndësishme që tashmë do të jetë më pranë edhe pas ndarjes së tij nga jeta. Kjo do të jetë përfundimi në krahun tim të murales që sapo na dhan edhe detajet gazetaria jon Katerina së bashku me zotin Helidon Haliti me një punë e cila pritet të jetë më sa duket shumë e bukur në vijim në përfundim, teksa do të jetë pranë qytetarëve jo vetëm nëpërmjet veprës së tij, por edhe vizualisht për ta kujtuar.